Faleminderit që më keni ftuar në këtë tryezë. Nuk është tryeza ime e parë politike, s'ka për qenë as e fundit. Më lejoni vetëm 10 sekonda që të bëj një thirrje publike që unë nuk jam as anti-djathës, sepse jam në një tavolinë djathtë, sepse e di shumë mirë që tani do fillojnë po shkon tek kundërshtarët e të gjitha me radhë, sepse ky është realiteti politik i joni. Është një realitet politik i cili fatkeqësisht na është trashëguar nga baballarët tanë që po mos të jesh me ne, je kundër nesh. Dhe ky është një problem që duhet zgjidhur në mënyrë të patjetërsueshme. Unë i dëgjova me shumë respekt gjithë parafolësit, siç do t'i dëgjoj edhe ata që do flasin pas meje, por unë mendoj se nuk është as media problemi kryesor, as gjyqësori, është arsimi. Në Japoni ka një shprehje që pedagogu gëzon respektin e Hirohitos dhe ka rrogën e kryeministrit. Sepse edhe vetë Hirohito, që është perandori, është stërvitur nga një pedagog. Mua sot që më keni shkruar këtu pedagog, unë më vjen zor që jam pedagog, sepse unë kam dështuar në misionin fisnik për të shpëtuar studentët e mi. Jam fajtor, sepse ndoshta nuk kam qenë me sistemin, po kam heshtur atëherë kur duhet ulëria, edhe kam ulërit me pak vonesë. Dhe kostot e kësaj ulërimës së vonuar po i paguajmë tani, ku jemi bërë të gjithë me ndaj çantë për t'ikur, edhe ata që kanë biznese, edhe ata që kanë familje, edhe ata që kanë një karrierë të ngritur, sepse këtu po flitet për standard jetese, nuk jetohet vetëm më për standardin e paras. Për të kapur standardin e paras, mjafton të bësh i deal me Edi Ramën apo me një politikan tjetër dhe i mori ato parat e tua, po do jesh sklav i përjetshëm, i vetëdijshëm. Roberto Battaglia te libri Lufta e Dytë Botërore shkruan faqen 80-85 për ruajtjen e statusit civil në ndarjen e Vishis. Çfarë tregon kjo? Qeveria franceze do shkonte në ekzil, por pasi të mbaronte pushtimi gjerman, do ruante të njëjtin status që gëzonte. Këtë bëjnë dhe dy partitë politike të mëdha në Shqipëri. Presin që njëra të mbarojë rrugëtimi politik, që këtyre të ruhet statusi civil dhe të gëzojnë të njëjtat atributa. Nuk mund të ketë gjyqtar të mirë kur ai nuk është i arsimuar mirë. Sepse kemi parë vendime gjykate analfabetësh funksional që nuk dinë të shkruajnë. Jam shumë i bindur që po t'i thuash drejtorëve të qeverisë Shqipërisë apo të shtetit shqiptar, më shkruani hënë e madhe të dorës, 80% do të dështojnë me sukses. Jam i bindur, njoh njerëz mediokër pafund. Është e vërtetë që media është e kapër, po unë punoj në një media që nuk ka shanse një herë në 2 ditë apo një herë në 3 ditë mos t'i vi 1.5, 2 milion, 600.000 euro, 800.000 euro gjob nga hiçi. Ky është realiteti. Për të marrë njerëzit të cilët janë pranë qeverisë që të mbrojnë tezat e tyre dhe të bëjnë një dialog apo një debat konstruktiv, nuk ka shanse që të hapin telefonin. Domethënë, neve e dim se çfarë duhet të bëjmë. Unë jam me Ergysin. Tek ajo pjesa teorikisht Ergysi është 100% i saktë. Po jemi tek kjo pjesa që jemi në këto kushte. Jemi neve kaq 50 veta që mendojmë ndryshe nga njëri tjetri të gjitha. Kemi edhe po mendojmë ndryshe, po jemi mbledhur për të vendosur një emërues përbashkët se po na ikën prej duarsh jeta. Kodin zgjedhor, kam vajtur në një fjalim për kodin zgjedhor, prap njerëzit donin me tregu se çka ke bërë ti me jetën. Ore, din të gjithë njerëzit se çka kanë bërë me jetën. E din dhe për Ergysin, e din edhe për X-in, për Y-in. Pse nuk kemi ardhur me tregu për me i bë PR vetes, çka do bëjnë një zgjidhje? Zgjidhja e vetme është ose tek ai kodi zgjedhor i detyruar 100% tradhti kombëtare kush nuk del në votime. Dhe ta shikojnë njerëzit e shesin apo nuk e shesin votën. Dhe votim elektronik në numrim. Qa që ka kjo komisioneri X, Y, jo po pizza, jo po leva, jo po më dha 500 euro, jo më dha 200 euro, jo po më dha falso. Ne i kemi shkollat grobi, i kemi për tokë shkollat. Më ka pyetur një student im, profesor në provim. Unë tani e mora vesh që Djibouti është në Afrikë. Nuk ndihem mirë unë se marr rrogën atje. Se qa pedagogu jeti kur nuk je student? Ose pedagogu, studenti që thotë, o profe, ma kalo një copë 5 vëlla se do ikin në Angli. Edhe ti ke atë krizë morale, t'ja jap pesën, ta çoj në Angli këtë, është gabim. Po ta ngel, ja nxi jetën më keq, se sistemi është i kalbur i gjithë. E ne flasim për drejtësi. Kush do japi drejtësi më? Këta janë prodhimi i kësaj shkolle. Kush do japi drejtësi kur në një parti politike unë jam trajtuar, Ervini është trajtuar si armik. Se thua fjalën, po ne fjalën kemi. Po s'më pëlqen më zotri, që më thua 1 kilometër, kemi në kilometrin e fundit, kilometrin e fundit, nuk më pëlqen e vlla, me sa, si e mat kilometrin ti? Me sa metra e ke kilometrin, mos e ka me 200.000 metra kilometrin. Ka vetëm një zgjidhje që e mendoj unë, që jam ndoshta më i riu në tavolinë. Greva e urisë. Ja kam thënë doktor Berishës, ja thënë prap, për të gjithë njerëzit në moshë janë smur dalun, nuk kam se dalin, dalin ne të rinj të grevë urie. E vetmja mënyrë që neve të bëjmë një gjë që të ngrem një tezë si të na bashkojnë njerëzit është greva e urisë, është sakrifica. Kush nga neve ka të drejtë me u fut për të korrigjuar kodin elektoral? Kush na pyet neve? Si? Ishim vlla. Ishim. Ishim vlla. Fol sa të duash ti. E kam 5 veta, e kam 5 veta, ore don. E kam 5 veta miku im, ta kuptoj unë logjikën, më shumë e drejtë kjo. E kam 5 veta, prap ti do merresh, do japësh firmën atje, do bëhet siç do ti. Të bëhemi pak kështu të egër. Patjetër. Ja ku jemi, unë jam antar i Partisë Demokratike. Pa. 2, 3, 4, janë disa antar, 5. Ne po të firmosim sot, shkojmë ke gjyqësori i Partisë Demokratike, komisioni që ka. Lutem, afroj pak mikrofonin dhe Po për të media. firmosim Faleminderit. sot neve, kërkesë për përfundimin e mandatit kryetarit sipas nenit 48 të statutit të Partisë Demokratike. Po. Gjykata e PD-s do thotë jo, sepse janë vjedhur zgjedhjet. Nesër unë jam jurist, avokat, avokat, avokat kemi disa, i drejtohemi gjykatës. E i themi gjykatës, janë vjedhur zgjedhjet apo ka mbaruar mandati Berishës. Kemi sigurt që iku Berisha. Këtu pastaj ne do të sjellim propozime si janë ligjet etj etj. A kemi ne këll që ta bëjmë këtë? Që tani, Dakor. që tani vlla. Kemi Problemi është sa të ha buzë aty kulaç që Berisha që ka kaq teorik sa e bën ti. Po kaq teorik është se s'ka çfarë të bëjë, e ka provu Berisha herë tjetër. S'kam atë fuqi. Puna është a kemi neve. Ne kemi hasë mos na Berisha, ore don. Etiketojnë armiq. Ne jemi armiq Berisha, të tyre, më. Berisha Dum, është sot e kësaj dite, sot e kësaj dite Berisha është fenomen, se ka 35 vjet në politik. Edhe Enver Hoxha. Edhe ne e marrim Berishën jo personal. Edhe Enver Hoxha. Berisha është njeriu më pak i dëmshëm në atë parti, duke llogaritur metastazat që e kanë kapur atë Atë parti. janë për aty aty. Do vdesin A gjithë sa kupton? të ikë Berisha. Tani, Problemi është sa kemi neve mundësi të penetrojmë në zemër të përbinçit, Leviatanit. Mua më keq që tani, hajde ta bëjmë propozimin. Kemi dy ligje themelore që do të ndryshu. Ligji për partitë politike, siç tha Saliani, dhe kodi zgjedhor. Këto ne do t'i bëjmë konkrete. O zotri, Jo, llafe. më është bërë gjyqi pronave pa dijeni mua, kam vajtur që vi nga gjykata Atë e tani. di unë se kam provu gjyqësorin. Tu të merr gjyqësori, thot unë kam marrë vendim për ty, pa të na lajmëru fare ty. Ku ti drejtojmë unë vlla? Njeh në njëri Zotin Jezusin, kush ku e ka shtëpinë ky zotria? Detyrë me provu, se si do na hesi është punë tjetër. Ideja vlla është, Mos ngelim neve në iden duhet debat. ti friksojmë. Këta nuk friksohen nga neve me mikrofona. Sepse mua dhe ty, Se e bën armik kombëtar Salianin për një po kam fjalë bërë i ri Salianjin, më kam bërë mua, do të bëjnë ty tani. E di, e di, më kam Se bërë dhe ke dhe mua. ti radhën. E- Do e bëhet kam- një tjetër, do dalin e kam një kalu me tjetër. kohën. Do më thënë, problemi vlla im është që në qoftë se neve dalim dhe themi një fjali që e mendojmë vetë, ti do dalësh patjetër i keqi. Dhe mua nuk më intereson fare kjo, mua duhet t'ja di për zgjidhjen. A është ndonjëri nisim neve 5 shumë të rinj, sakrificë për grevurie, t'u tregojmë këtyre që nuk i marrim armët, se s'di me i përdor më në fund ditës, se na kanë s'kemi ushtri. Se i kanë amerikanët, për atë punë i kanë për të mbrojtur rendin kushtetues, se kanë për të vendosur gjoba. A ka ndonjëri nga neve të bëj grevurie këtu? Që tani djalun i pari, i lë të gjitha. Çfarë do kërkojmë? Ke Çfarë do kërkojmë neve? Ato që do kërkohet në gjykat të PD-s. Po, Jo, me jo, ajo e PD-s është e zgjidhshme, është shumë e thjeshtë. Puna është kodin zgjedhor që ne do ta shkruajmë para. Do të kemi një propozim. Ne flasim në ajër, duhet të jetë kod demokratik. Si është demokratik kodi? Si zgjidhet përfaqësuesi i Meqense- popullit tamam? E kam provuar. Më Me fal. qënë se, jo, ajo që doja të thosha është që të mos ta kthejmë si një debat ndërpersonal, mund të jepni Është me më atë mirë, fjalë, mund të unë flisni mendoj- edhe të jepni edhe mendimin Dakor, tuaj dakor, për dakor, për atë Unë që mendoj që është më mirë debat, është më mirë debat. Jo, të hapet, domethënë, Është më mos mirë ngelet debat. si ndërpersonal. Kjo Po, po, ishte ideja. Është më mirë debat, më beso. Pra, e vetmja gjë që neve dim është që na duhet një operacion fshesa, miku im. Fiks. Është operacioni Fshesa 2.0. Se kush do jenë këta nismëtarët e operacionit Fshesa? Domethënë problemi është që edhe te operacioni jonë Fshesa duhet pastrojmë dhe veten. Se mos del në njëri që pendohet. Që po i dal një fuqie 35 vjeçare. Fare ke këto që po problemi qëndron vetëm ke këto partitë që janë këtu, që këta kanë zënë ujë dhe uji është qelbur. Tani si i bëhet se uji duhet ndrruar? Ky është problemi. Ne s'kemi më forcë. Pse s'kemi forcë? Sepse dhe kur ti e bën meme apo kur ti e tregon që ai ka vjedhur 50 milion euro, 100 milion euro, ai vazhdon është po në krye, as nuk do t'ia di, as nuk ashtu, vazhdo thot ai, fol. Pra, si duhet t'ia bëjmë? Domethënë njerëz si Ervini që domethënë dihen, po themi jashtë, pse? Nuk i duan apo. Pra, ne pas kemi të kot, edhe këtë diskutimin që po bëjmë këtu e kemi të kot. Sepse ne mbase mund t'i dukemi si miza, nga që s'kemi para, kurse ata kanë miliona euro dhe na shikojnë si milingona, kështu, ha, po flasin këtu. Po pra, po. Po ky është problemi pra që si do hiqen këta dhe nuk këta kryetarët që po i mbajnë, se ne kemi kryetar partie që ja dhe diçka, Po. kryetar partie që nga Spaku akuzohet për vjedhje të popullit shqiptar dhe populli shqiptar e vë në krye në një spektakël atje dhe i dëgjon edhe komentet. O vlla, ti më ke vjedhur lekët mua dhe ti del atje. Po ky tani është dhe çik problemi i popullit. Është Dhe psikoza. problemi i popullit është sepse ti je pedagog dhe e the vet. Problemi i popullit është se këta ndërtuan një sistem të tillë, si sistemi i arsimimit që ishte bloz. Vëllezërit Kajtazi, kolegji Kristal, çfarë janë këto? Çfarë do ti Vitrina të juridik do ti video, çfarë do ti juridik? Bam bam, merre dy breza, dy dekada, çfarë ka prodhuar? Gjysma që ishte intelektuale ka ikur, ka marrë valixhet, kanë ngelur ata që kanë mbaruar këto dhe janë disa televizione, kanë bashkëpunim, janë kapur nga qeveria dhe këta e kanë shtrënguar shumë fort. Neve Puna mund- qëndron se pse intelektualët si Vini nuk çajnë dhe penetrojnë brenda një partie që mund të marrë frenat e këtij vendi që sa vjen edhe po kapitullon. Asnjë njeri nuk i vuri një tull këtij vendi, po vetëm ja hoqën. Këtë nuk arrij ta kuptoj. O Rezart, po ta shpjegoj me një metaforë, meqense përmendëm milingonat. Neve të vërtetë jemi milingona për këta leviatanët. Po milingona po ju fut elefantit në vesh, nuk ka feçk elefanti që t'ja nxjerrë nga veshi. E detyra jonë e vetme është që t'i bezdisim. Kaq kemi fuqi neve për momentin. Do t'i bezdisim dhe mos t'i lëm ujin t'i shkojë aty ku duan ata. Sepse kjo pastaj do një lloj masivizimi që të vendosësh, duhet mendosh si Spartan, është mentalitet spartani, sakrificë. Ka ardhur koha që ne duhet bëjmë sakrificën. Hajde të çfarë është sakrifica, bojkot total. Grevurie. Mos t'i dalësh në votime, mos t'i dalësh në votime me këtë kod elektoral që kanë 13% i dalin Ramës, 100% 13% mbarove punë. Ishte I mori ishte në Bashiri. 2019-ën. Apo jo? Po, 13%. Edhe më Do më thënë, pyetja ime është si ka mundësi që këta ligjvënësit tanë nuk ka dalë njëri të propozoj akoma deri tani një projekt ligj, që është detyrë kushtetuese e deputetit, nga këta të rinjt. Mirë, po ne të tjerë si kemi mundësi s'kemi propozuar. Ne që kemi intelektin, ne e dim që është gabim, ne s'kemi çu akoma. Kemi mundësinë ta bëjmë. Që tani vlla, Dakor jam. unë. Që tani. Edhe një herë, Ore, për të mirën e tavolinës po flasim, fal. që tani. Do më thënë, Ke- ë, ka që ti vendos, se e zgjatëm, që ti vendos pikat mbi i, është mbetet tek ne që të hyjmë në histori për mirë dhe secili nga neve këtu është profesionist, se dëgjoj disa politikanë të rinj që thonë s'na lë Rama të bëjmë para. Ti jesh në parti të djathtë dhe të mendosh që shteti nuk të lë, ke një problem me mentalitetin tënd, je i djathtë apo je i majtë vlla. Se Rama është armik dhe imi, më ka bllokuar çdo lloj burimi ekonomik. Po nuk e pyes fare se nuk ka YouTube-in Rama, nuk i ndërhyn dot YouTube-it. Kush është i zoti i çan vet. Me Rama nuk bësh dot i pasur, po për bukë edhe për punë nuk vuan. Kështu që ndihem mirë që jam midis profesionistësh që nuk ankohemi se na pengon Rama. Rama na ka prishur cilësinë e jetës, po nuk na prish dot punën neve. Se mend e mia, mend e tua, mend e zotris, mend e Ervinit nuk na i ka dhënë Rama. Edhe s'ka një investim Rama në formimin tonë. Faleminderit dhe ndjesë në qoftë se ju lodha. Faleminderit.